Kryeministri Edi Rama teksa vizitoi KCTH-n shkollën profesionale Beqir Çela në Durrës, foli për skemën e pensioneve. Ndërsa renditi vendin ton si shtetin ku sigurime shoqërore dhe shëndetësore janë më të ulta në rajon. Rama premton rritje të pensioneve në një kohë afat shkurtur, por zgjidhjen finale për këtë problem e sheh pas 5 vitesh. Sigurime shëndetësore, sigurime shoqërore në pagën e punonjësve tan janë më të ulta në rajon. Dhe pensionistët janë vetmit që nuk kanë prekur një gjë direkte nga kjo rritje ekonomike, pra është rritje ekonomike që nuk mund të quhet inkluzive komplet, nëse nuk përfshihen ata. Dhe ne nuk mund ta lëmë këtë kategori jashtë. Shkojmë në punë, marrim rrogën, nuk paguajmë sigurinë shoqërore dhe pastaj ankohemi pse të moshuarit në shtëpi nuk kanë pension klar. Si do bëj? Teksa foli për punësimin, Rama shtoi se arsimi profesional dhe kualifikimi i punonjësve është domosdoshmëri. Dhe kemi një sipërmarrje në turizëm që duhet me patjetër jo vetëm të ketë punonjës, por të ketë kualifikuar, se nuk ecet më dot, edhe po të duan vazhdojnë të ecin në ashtu së mbyllur. Kreu i qeverisë u takua me të rinjtë që kanë zgjedhur shkollën profesionale duke u premtuar atyre konvikte të reja, ndërsa u shpreh se zanatet që do të marrin janë më të kërkuarit në treg.